Supari kimi besimin bi Allahun ne Allahun Celle Celalu. Në altë partë, besosh Allahun Celle Celalu është detyr mbi detyrat, obligim mbi obligimet dhe parimi baz i fes islame. Nga ku rrjedhin të gjitha besimet e tjera, pra besimet fjellkushtet e imanit, dhe nga ku ne kuptojmë vlefshmërin e punve tona. Kuptojmë vlefshmërin e punve tona. Argumentet që të qojnë në ekzistencën Allahu Xhelle Xhelalu dhe në besimin Allahun Subhanahu ve Teala si një Zot i vetëm, furnizues dhe krijues i njerëzimit, janë të shumta. Për shembull, nëse shikojmë ose nëse dëshmojmë dhe vërtetojmë se ndërtesa është një krijuesi, fjala është një folsi, shkrimi është një shkruesi, gravura apo piktura është një piktori, vepra është një mjeshtri, po ashtu dhe produkti është një prodhuesi. Atëherë dhe gjithësia është e një krijuesi. Në sendet më të vogla në këtë botë, kap çat duash, celular, sa to kemi përballë, letra, tavolina, mikrofona, çelca makinash e ku ta diun, gjithçka po të pyetësh e kujt është kjo? Është e dikujt. Asgjë në këtë botë nuk mund thuaj që nuk është e dikujt. Madje edhe hapësirat në portoka dhe në përfusha po dalësh sot, e kujt është? Është e filanit, i kanë zonë gjitha. Nuk ka gjë që ka ngel kot. Çdo gjë është e posedume, e posedon dikushi, është pronë e dikujt. Atëherë në gjërat e dukshme dhe në gjërat e padukshme, të gjitha i përkasin dikujt. Po i kjo gjithësi krejt, kujt i përket? Atëherë i përket atij që e krijoi. Ne shumë bukur mund themi që këtë shtëpi, këtë xhami e ndërtoi një mjeshtër. Ashtu dhe këtë shkrim e shkroi një shkrimtar, ashtu dhe këtë pikturë e pikturoi një piktor. Atëherë kjo gjithësi nuk që i përmban të gjitha këto që në veçanti pra të gjitha sendet sa do të vogla dhe të rëndomta qofshin ato apo dhe të thjeshta modeste, i përkasin dikujt. Atëherë dhe universi dhe gjithësia i përket dikujt. Kush është ai? Le ta mësojmë se kush është ai. Ai është krijuesi, Allahu Xhelle Xhelalu. Megjithatë, argumentet që të qojnë në ekzistencën Allahu dhe besimin Allahun Xhelle Xhelalu janë shumë. Çdo gjë dëshmon. Ne sollim shembull, pra çdo gjë i përket dikujt, ashtu dhe gjithësia i përket dikujt, që është Allahu Xhelle Xhelalu.